أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد الله عز وجل فالندرين për ti falë dhe ndihmë kërkem salavat dhe selamet ja dërgoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam familjes së tij të ndershme shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vazdojmë me jetën e ndershme të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Jetë e cila neve na e ndriçon jetën tonë, na bën më suçet, na bën më larg pamës, na bën më devotshëm, na bën më dishëm. Kjo është qëllimi kryesor pse na e mësojmë jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër, kjo jetë nuk është vetëm se një histori, diçka që ka ndodhur edhe ka mbaruar tregimi më aq. Jo, nga kjo jetë na e jetësojmë jetën tonë, e ngjallim jetën tonë. Po e shifni se në çdo hap të jetës së ndryshme të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, do të kemi mësime, kemi urtësi, kemi mesazhe, të cilat mesazhe neve do të thotë na e bëjnë jetën më të rrahshme, më të mirë. Na bëjnë neve më të mirë në përgjithësi, më të mençur, më durimshëm, më largpamës dhe kështu me radhë. Sot tregojmë ndodhjen kur jo besimtar kërkojnë nga muslimant dy luftim. Kur jo besimtar kërkojnë nga muslimant dy luftim. Dalin nga pale e jo muslimanve tre kalorës, komandant të mdhej të njohur, të veçum në mesin e arabve. Dhe i thënë muslimanve, hajde na dilni karshe. Abdullah ibn Rawaha radiallahu anhu del me dy sahab tjerë. Kër këto komandantat e shofin Abdullah ibn Rawahan edhe ato dy tjerët, thonë ju sini qifti jo, ju sini për familjeve të njohura, juve su njef askush, juve askush nuk mu njef, na e dëm karshime na dalë qifti jo me nam, i njohur i dalun për i do një fisit të math që kur ta vrasmi kështu ata dëshin me thonë. Që kur ta vrasmi na, në ndelë zoni dhe emri se na e kina vra filonin nga filan kabila e madhe. Kibër me një malsi. Me një malsi. Kur këto i kësejnë tre kalorës prap, nga one muslimanve të një zvupranojnë a juve, si një qifti jonë, si një eshi jonë. Kibri o vlezër, kështu manifestot, kështu tregot, me një malsia. Allahu Azzajal mendje madhësi nuk e don. Allahu Azzajal mendje madhësi nuk e don dhe mendje mdhenjt çdo herë Allahu i nënçmon. Tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: "Kum ya Ubaydah ibn al-Harith." Tha o Ubaydah, çu shpejt. Hamza tha çu shpejt edhe ti. Ali çu shpejt edhe ti. Të tret të dilni karshi armikut. Këto sahab jo që me ndohën, jo që me thonë njërës unë Allah, ka dalë se s'keshi përgadit. Jo që me thonë njërës unë Allah, ka dalë se ato kënë, s'na thave pak maherët, me qef u qunë, se Resulullahi sallallahu alaihi wasallam po ju jep mision, po ju jep punë, angazhim, me qef, me gzim, me shumë përmalim, u qunë, në kom edhe ju dollën për balë armejgjëve të Allahut Azze Vëgjel. Armejgjëve të Allahut Azze Vëgjel, Aliu dhe Hamza radhiyallahu anhu, me të parën eliminojnë armikun e tyre. Më njëherë, japin fund atyre kalorëzve të mdhej, komandantave të mushrikve, të cilët kishin ardhë me kibër, me qalëm dhe nam, Hamza dhe Aliu radhiyallahu anhu, ndakik mbarojnë punën më ato. Ubejde radhiyallahu anhu plagoset në kam, e plagoset dhe armikun e ti, edhe me të shpejt këto dy sahab i dalin në krah, edhe ati armikun ja eliminojnë. Por Ubejde ibn al-Haris radhiyallahu anhu mbetet i plagosën në kamën e ti, marin sahabët dhe e tërheken në radhët e muslimanve, i cili Ubejde ibn al-Haris radhiyallahu anhu, si shënohet në historinë islame,
mas 5 ditëve duke u kthy prej Bedrit për në Medinë ndron jetë rahimahullahu ta'ala, Zoti e mëshiroft dhe e shpërblet për punët e mëdha të mira që i ka bënë në shërbim të Islamit dhe të muslimanëve. Kjo ishte fitorja e parë e muslimanëve. Ajo fitorja psikologjike, ideologjike, që tre komandantët, tre udhëheqësit më të mëdhej u vranë, mbetën pa udhëheqës, se kishin menu mushrikët e Mekës nga mendjemasia se ka mundësi këto me vdek, e masanej do të kemë probleme kush do të udhëheqë ushtrinë. Njëmi ushtar i kanë, a komandantët më strateg ju vdesin, mbetën pa udhëheqës, pa lider, mbetën pa njeri i si do t'ju udhëheqë në strategjinë luftarake. Por kjo ishte natyrisht nga mendjemasia dhe kibri që ato dëshin me manifestu dhe dëshin më ushënu një histori. Ushënu si në të nënçmum një histori, po e shifni. Vdicën si të nënçmum e të poshtrum këto tre kalorës të mdhej të cëtë ishin të dalum në mesin e jo besimtarve. Pas kësaj, ndodhije, fillojnë luftimet në mesin e dy ushtrive të mëdhaja, pal, brigada. Por jo muslimant, sulmojnë muslimant në radhat e tyre. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prej vend për cilës së ti, prej ati asoj kolibe që thamë që e ndërtum pak në lartësi, për cilë ushtrinë e ti, jep instruksione, jep ullzime, sahabëve nuk vë jep hala leje për me bo hujëm, janë muslimant në mbrojtje ende, por gjitha sulmet i përbalajnë, vinë mushrik, sulmojnë tërhiqen, dhe vazhdimish lonë mazvete gjenazë, lonë mazvete të vramë njerës. Muslimant këmgullës mbrojnë vatanin e tyre, mbrojnë vijen e tyre, mbrojnë identitetin e tyre, mbrojnë islamin tonë, o vlezër. Do të shifni në lutjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shtash do t'i përmendmi në vijem, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e lutë vazhdimisht Allahun azhugjel dhe i thot, o Allah, o Zot, po t'luti shtash këtë moment, në këtë qast, në mejdan të gjihadit, që me ma realizu premtimin që ma ke dhon, premtim të cilin ma ke dhon, se na muslimant kena me fitu, dhe e lutë Allahun azhugjel me të madhe. Pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i thot, o Zot, nëse ky grup sot shkatrohet edhe vritet, ka përqen grupin e muslimanve, nuk do të mbetet nga dishtin arabik njeri i cili ty i ka me të adhuru. Nëse këto bën helat, shkatrohen dhe i vrasin mushrikët e Mekës, s'ka me pas kush ka me të bosejnë dhe ty, o Zot. Andaj po të lutemi që me në ndihmu edhe na të vazhdim ty me të adhuru, edhe pse ti tha, o Allah, nëse vendos, mundesh me vendos që edhe mës me dash, që as kush me të adhuru nga dishtin arabik. Kjo është e drejta e o Zot. Deri sa Ebu Bekrit radhiyallahu anhu ju dhimt Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili nga lutjet e mëdhaja nuk e vërejti që gjubje i kishte ra prej supave tia, atë shumë që e lutë ka Allahun azhugjel me insistim të madh, me këmbullje të madhe, me vazhdimësi, i që pandal nuk i kishte vërejt i dërguar i Allahut se gjubje i ka ra prej supat e tia. Isa Ebu Bekri radhiyallahu anhu në shenë dhimbshmërie që manifestoi për balë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, tha, hasbuke ja Rasulallah, tha, mjaft o i dërguar i Allahut, e lutë Allahun o i dërguar i Allahut, ju dhimt Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. I erdh keq se shifke se i dërguar i Allahut po e mundon në vetën, e shifke se Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është duke e ranu vetën, është duke e lodhë shnetin e ti, shpirtin e ti, me këto lutje të pandalshme
karşı Muhammed'i sallallahu, karşı Allahut subhanahu ve ta'ala. İnsistim o vlezer. Çiçeni, çdo kurte musliman janë bashku këto dy komponente. Lutja në Allahun azze ve gjell, edhe përgaditja psikofizike në mejdan, atër ka dhe fitorja o vlezer. Kur muslimant janë bështet në lutja, edhe kanë lonë përgaditja, kanë lonë angazhimin fizik, kanë lonë organizimin material, kanë dështu. Edhe nga në tjetër, kur janë bështet në forcat e tyre, kanë harun bështetën në Allahun azze ve gjell, apet kanë dështu. Si që ndodhin luftën e Uhudit, njëra nga sebej përpse muslimant do të humbin, që kina me përbendi shalën detajet e tyre. Por kur muslimant kështu janë konë këtë nivel të edukimit dhe të përgaditjes, lutje mbështetje maksimum në Allahun azze ve gjell, e nga në tjetër përgaditja maksimale, psikofizike, atër ka ardhën dihme e Zotit, atër ka ardhën shpëtimi prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu azze ve gjell i qaj selam Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem, enni ma'akum, enni ma'akum, i tha Allahu azze ve gjell Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem, un jam me juve, un jam me juve. E pastaj Allahu azze ve gjell dërgoj me laqe, dërgoj me laqe deri sa Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem i tha, o Ebu Bekër, epshir, po t'jap myshde, tha, jam duke pa Gjibrilin alayhi salam, i hipon në atin e ti, e supat ju kam pluhnos nga përshpejtimi për më ardhë, neve me në u bashkan gjitë në mejdanin e gjihadit. Allahu Ekber. Tha, jam duke pa Gjibrilin alayhi salam, supat ju kam pluhnos, i hipon në atin e ti, duke ardhë me të shpejt, neve me në dalë në kra. Tha, po t'jap mysh dojë bëbeka. E Allahu azze ve gjell ja dha myshdin bishat ka qej Muhammedit a.s. pëse unë jam në ndihimën e juve, unë do t'jem me juve, unë do t'ju ndihmoj juve. Dhe Allahu azze ve gjell dërgoj edhe me laqe, të cët me laqe i dolen në kra Muhammedit s.a.s. dhe ushtrisë së ti, e cida ishte e vogël në numër, por e madhe dhe rëndësishme për Allahu azze ve gjell, sepse me anë të kësaj ushtrije urën njësën temelit e tauhidit, temelit e imanit, temelit e besimit të pastër, me të cilin temel, apo mbi të cilin temel do të ndërtohet i gjithë kjo islam, me të cilin ndërtim bëjnë pjesë edhe na, vëzër. Qaj temel që u vëndua atëherë në Bedër, e soli islamin të ne sot, që na sot mas 1408 viteve, të mësojmë për luftën e Bedrit, duke thonë që na me këtë ngjyrë, me këtë gjuhë, në këtë vend, në këtë shtet të themi që na jemi musliman. Allahu Akbar. Që shënë jo vlezër, se gjithë na jemi sevap dhe sadaka për ato sahab që i vëndun ato temele në atë vend. Gjithë musliman, qëfar do që dhe përnë, ato kanë hise një stomin e atyre muslimanve. Që shënë i punë të mira si vazhdojnë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur pa prezencën e melaçeve zbret prej kolibës së tij. Zbret dhe merr dhëj në dorë, zall në dorën e tij. Edhe e gjun në drejtim të jo muslimanëve, i cili zall do të jetë reverberim edhe në rëndësim për jo besimtarët. Vazhdojmë inshallah në xhumën e ardhshme. Alhamdulillahi rabbil alamin.